Kinemaja dhe teatri shqiptar kanë dhënë disa nga figurat më të ndritura të artit. Brezat janë rritur duke parë filma dhe shfaqje ku aktoret tona mishëruan me pasion dashurinë, sakrificën, humorin dhe forcën e gruas shqiptare. Nga Tinka Kurti e pavdekshme, tek Margarita Xhepa madhështore, nga energjia e Roza Anagnostit tek humori i Violeta Manushit. Këto gra nuk ishin thjesht aktore, ato u bën zëri dhe fytyra e një epoke. Në këtë video, do të ndalemi tek 15 aktoret klasike shqiptare, të cilat me talentin e tyre ngritën artin ton në një nivel të lartë dhe mbeten të paharrueshme për publikun. Tinka Kurti. Tinka Kurti është mbretëresha e kinemas shqiptare. Ajo u bë e pavdekshme me rolin e nënës tek filmi Yjet e netëve të gjata, por gjithashtu spikati në Vajzat me kordele të kuqe dhe në filmin e parë shqiptar Tana. Për publikun mbetet simboli i forcës dhe dashurisë së nënës shqiptare. Karriera e saj përfshin qindra role në teatr dhe film, dhe është nderuar me shumë çmime kombëtare. Tinka Kurti është gjallëria e artit ton dhe ende sot përmendet me respekt të madh. Margarita Xhepa. Margarita Xhepa është një ikonë e artit skenik dhe kinemas shqiptare. Më së shumti Margarita Xhepa ka spikatu në rolet e nënave, siç ishte Zonja Mëm tek Kush e solli Dorontinën, nëna tek Përballë vetes e Rushdi Pulahës e shumë të tjera. Ndërsa në teatr interpretoi mjeshtërisht si Ofelia tek Hamleti. Me zërin dhe praninë e saj elegante, Xhepa u bë e dashur për breza të tërë. Është nderuar me titullin Artiste e Popullit dhe 10 çmime të tjera, duke mbetur një nga figurat më të mëdha të artit shqiptar. Violeta Manushi. Violeta Manushi është e paharrueshme për publikun si Teto Olga dhe Teto Rita në komedinë legjendare Pallati 176, por ajo shkëlqeu edhe në teatr me role të fuqishme si tek Karnavalet e Korçës dhe Gjenerali i ushtrisë së vdekur. Manushi solli humorin dhe thjeshtësinë e gruas shqiptare, duke e bërë atë një figurë të dashur për të gjithë. Ajo është dekoruar me titullin Artiste e Popullit, një dëshmi e kontributit të saj të madh. Roza Anagnosti. Roza Anagnosti mbetet një yll i kinemas shqiptare, e njohur për rolin e saj të paharrueshëm në filmin Toka Jon. Ajo solli personazhe të ndjera dhe komplekse që mbetën në memorien kolektive. Në teatr, shkëlqeu në drama të mëdha të dramaturgjisë botërore. Anagnosti ka marrë shumë çmime për kontributin e saj dhe është nderuar me titullin Artiste e Popullit. Publiku e identifikon ende me figurën e gruas krenare dhe të fortë. Ylka Mujo. Ylka Mujo është një nga aktoret më të spikatura të viteve 70-80. Roli i saj në filmin Taulanti kërkon një motër dhe më herët në malet me bleri mbuluar e bëri shumë të dashur. Në teatr, ajo interpretoi mjeshtërisht në dramat e Çehovit dhe Shakespeare-it. Karriera e saj është vlerësuar me çmime të shumta dhe titullin Artiste e Popullit. Publiku e mban mend për elegancën, forcën dhe emocionin që sillte në çdo rol. Raimonda Bulku. Raimonda Bulku u bë e famshme që në rini me rolin e saj të paharrueshëm në filmin Duaje emrin tënd, ku mishëroi ndjenjat dhe ëndrat e brezit të ri. Ajo spikati më pas në filma si Binarët dhe Nusja dhe Shtetërrethimi, duke fituar zemrat e publikut. Bulku solli në ekran figura të ndjera, që pasqyronin shpirtin e gruas shqiptare. Ajo është dekoruar me titullin Artiste e merituar dhe mbetet një nga aktoret më të dashura të brezit të saj. Elvira Diamanti. Elvira Diamanti është një nga aktoret më të njohura shqiptare të viteve 80-90, e cila la gjurmë të forta në kineman ton. Ajo u bë e dashur për publikun me interpretimet në filma si Përrall nga e kaluara, Lirja vdekje dhe Dasma e Sakos. Diamanti dallohej për bukurinë dhe elegancën e saj natyrale, por mbi të gjitha për aftësinë për të sjellë personazhe të ndjera dhe reale. Përveç filmit, ajo u aktivizua edhe në teatr, duke treguar një gamë të gjerë interpretimesh. Sot kujtohet si një aktore që la gjurmë në historinë e kinemas shqiptare. Pavlina Mani. Pavlina Mani ishte një aktore që spikati për fuqinë e saj skenike. Ajo interpretoi në filma si Dy herë mat dhe Radiostacioni, duke sjellë në ekran personazhe të gjalla dhe të fuqishme. Në teatr ishte gjithashtu e pranishme me komedit Pallati 176 dhe 8 Persona Plus, por edhe me role dramatike që mbetën në kujtesë. Pavlina Mani la gjurmë si një artiste e përkushtuar, që solli gjithmonë emocion dhe energji në çdo interpretim. Eva Alikaj. Eva Alikaj u bë e njohur në vitet 80,
duke sjellë një frymë të re në kineman shqiptare. Roli i saj në filmin Njeriu i mirë dhe në Jeta në duart e tjetrit e bëri shumë të dashur për publikun. Ajo spikati për freskinë e interpretimit dhe bukurinë natyrale që e dallonte. Alikaj mbetet një figurë e rëndësishme e kinemas shqiptare, e cila solli elegancë dhe emocion në çdo rol. Luiza Gjuvani. Luiza Gjuvani është një ndër figurat më të fuqishme të kinemas dhe teatrit shqiptar. Roli i saj në filmin Flutura në kabinën time dhe në shumë drama të skenës kombëtare e bëri një aktore të respektuar. Ajo është e njohur për forcën dhe thellësinë e saj në interpretim, duke fituar çmime kombëtare dhe respektin e publikut. Gjuvani mbetet një nga emrat që solli profesionalizëm të lartë në artin shqiptar. Edi Luarasi. Edi Luarasi ishte një aktore talentuar që la gjumë të thella, edhe pse u përball me persekutime gjatë regjimit. Roli i saj në filmin Ngadhnim mbi vdekje mbetet i paharrueshëm, ndërsa në teatr ushqua për interpretimet e sinqerta e plot pasion. Ajo solli një frymë të re në art dhe mbetet një figurë e nderuar për guximin dhe përkushtimin e saj. Natasha Sela. Natasha Sela ishte një aktore që spikati për rolet e saj të ndjera në film dhe teatr. Ajo luajti në filma si Gjoleka, Djali i Abazit dhe solli në ekran personazhe me shumë dimensione. E vlerësuar për natyrshmërinë dhe emocionin që përcillte, Sela mbetet një nga figurat e rëndësishme të artit klasik shqiptar. Liza Laska. Liza Laska është një tjetër aktore e afirmuar e kinemas dhe teatrit shqiptar. Ajo solli interpretim të natyrshëm dhe preku publiku me rolet e saj në filma të ndryshëm të viteve të art të kinostudios, sidomos me malet me blerim mbuluar. Laska është vlerësuar për profesionalizmin dhe përkushtimin e saj, duke mbetur pjesë e historisë së kinemas shqiptare. Drita Pelingu. Drita Pelingu ishte një aktore dhe pedagoge e madhe e artit skenik. Ajo u bë e njohur për rolet e saj në teatr, si tek Njeriu me top dhe Kur hidheshin themelet, duke i dhënë publikut emocione të fuqishme. Përveç se aktore, Pelingu ishte edhe mësuese e brezave të rinj, duke lënë pas një trashëgimi të madhe në kulturën shqiptare. Ajo është nderuar me tituj e çmime të shumta për kontributin e saj. Anisa Markarian. Anisa Markarian është një nga aktoret më të veçanta të kinemas shqiptare, e lindur nga prindër armen dhe e rritur në Shqipëri. Ajo fitoi popularitet me rolin e saj në filmin Vajzat me kordele të kuqe, ku spikati për interpretimin natyror dhe plot ndjeshmëri. Publiku e vlerësoi për origjinalitetin dhe energjinë e saj skenike, që e dallonin nga aktoret e tjera të kohës. Përveç filmave, Anisa ka kontribuar edhe në fushën e kulturës, duke mbetur një emër i respektuar. Karriera e saj është dëshmi e talentit dhe përkushtimit që i ka dhënë artit shqiptar. Këto 15 aktore klasike nuk ishin vetëm interpretuese të roleve, ato ishin histori, frymëzim dhe simbol i kulturës son. Me filma, drama dhe komedi, ato sollën emocione që vazhdojnë të jetojnë edhe sot në kujtesën e publikut. Shumë prej tyre janë nderuar me tituj e çmime, por vlerësimi më i madh mbetet dashuria e njerëzve. Ato na kujtojnë se arti i vërtet nuk vdes kurrë, sepse jeton në zemrat tona. Kinemaja shqiptare është ndërtuar mbi supet e tyre, dhe brezat e ardhshëm do të kenë gjithmonë pse të kthehen tek filmat e pavdekshëm ku ato shkëlqyen.